dhe kur foli, përsëri me kod. Nuk përmendi dot as emrin Edi Rams, Pegmarsit, as të Mek Bonigal. Shikoni çfarë luhet në kurriz të qytetarëve shqiptar. Nuk foli guvernatori Akim, e cila në raport me opozitën është një Mek Bonigal me fustan. Po, unë e di që ajo do e transmetoj këte si një qëndrim anti-amerikan. Absolutisht s'ka asgjë anti-amerikane në këtë qëndrim. Për kundrazi, ka një besim të pal kundur të ka i vend i cili vërtet ka Mek Bonigal, po e arreston Mek Bonigal. Të ka i vend i cili mbron lirin dhe vlerat, ka defektet, ka gabimet, ka tmetat, po vend të dytë si ai nuk ka. E them këtu se Jurikim u sulë si Mek Bonigal me fustan, sepse kam bindjen më absolute se ajo shkelmoj kushtetutën e vendit saj dhe kushtetutën e vendit tim, shkelmoj konventin e Vjenës, dhe kur këto s'mund këtë qenë dhe s'mund jenë orientime të Amerikës së vlerave, të Amerikës së ligjeve, të Shteteve të Bashkuara, që udhëheqin me moralin frymën e tyre. Sulmet ndaj opozitës të Mek Bonigalit me fustan, krahasuar me Mek Bonigalin me kollaro, si mekanizëm njeri u murë me manipulim, po së është mërë me pak manipulime kundër opozitë zonja Kim, duke thirë njeri pas tjeti për të përpunuar dhe manipuluat deputet të Partisë Demokratike. Nuk është mërë me pak manipulim duke i dërguar sa liberisht mesaje kërcënuese të turpshme. Nuk është marrë me pak manipulime, duke përdorë citatet e Enver Hoxhës kundër popullit opozitar.